Tri në rafshin e Kosovës e një natë të dugajgjinit. Prishtina, Fushkosova, Vushtria dhe Prizreni mund të jenë komunat më me risk për shpërthimin e vatrave të reja të infekcionit për koronavirus. Kështu paralajmëroi Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Sipas këtij institucioni, kjo po ndodh për shkak të relaksimit të masave dhe nga pakujdesia e sjelljeve të qytetarëve për shëndetin. Njëjtë vlerëson edhe drejtori i shëndetësisë në Prizren, Visar Shehu. Komuna atë që mundet me bo është të me inspektu edhe me i gjobit, po themi, ata që të cilët nuk i respektojnë masat, ndërkohë që edhe me vetësim. Normal kemi shku, na kemi bo një faqe ku vazhdimisht janë këto masat dhe vetësimi i qytetarëve. Derisa edhe në kryeqytet, druajnë që situata mund të rëndohet më shumë se në fillim të pandemisë. Tani jemi thuajse në një situatë sikur se ishim para pandemisë. Sa i përket lëvizjeve, sa i përket masave, përveç rekomandimeve të masave mbrojtëse, sa i përket maskave dhe dorëzave. Për ndryshet të gjitha gjona tjera janë sikur kanë qenë para pandemisë. Normalisht që mundet me pas edhe presim nështë edhe rastet të reja, e mira e krejtë kësaj është që nuk po kemi rastet të rënda. Edhe për kundër punës të pushteteve lokale dhe atyre qëndrore, ka shi këti armikut të padukshëm. Shifrat më të mëdha të rasteve aktive edhe pas rënjës së numrave me COVID-19 janë në Vushtrim me 74 raste aktive, Prizreni me 52, duke u pasuar nga Prishtina me 24 raste dhe Fushkosova me 9.